Mirëmbrëma nga unë Eritan Sejamini. Nuk është gjëreq po më shikoni në ekran, e reja është që sot po filloj një emision shpjegues për politikën dhe ekonominë, të titulluar me pak fjalë. Atyre që më njohin mund t'ju duket ironike që unë të flas me pak fjalë, por ju premtoj se emisioni nuk do zgjas më shumë se rreth 30 minuta. Kur shkruaj me kundaj në publik atë që mendojmë, e bëjmë në radhë të parë për egoizëm. Siç ka thënë tjetër kush, e bëjmë nga dëshira për të dukur të zgjuar, për të ndier të vlerësuar, nga dëshira që të flitet për ne. Por kaq nuk mjafton. Nuk mund të hysh këtë mundimi pa kërkuar diçka për te i vetes, pa thirrjen për të përgjigjur një nevoje më të madhe, për të bërë pjesë e një përpjekjeje shoqërore. Sot shoqëria jonë ndjen urgjencën e ndryshimit, por ndryshimin nuk e kërkon brenda vetes, e kërkon tek të tjerët, tek ndonjë hyni, a superfuqi, a mbinjeri. Kur u ndam nga komunizmi në vitin 1990, ne përqafuam dogmën demokratike, por jo frymën dhe vetëdijen demokratike. Prandaj sot kemi demokraci në emër dhe simbole, por jo në përmbajtje. Kemi ligje, por nuk kemi shtet ligjor. Shesim e blejmë, por nuk kemi treg të lirë. Në vitin 1910 ne menduam se mjaftonte të rrëzonim mbretin dhe çdo gjë do shkonte mirë. Por gjërat nuk shkuan mirë. Në vend të reflektonim, ne vazhduam të bëjmë të vetmen gjë që ne bëjmë. Rrëzuam prapë mbretin e çdo herë brohoritëm sërish rroft mbreti. Ne vazhdojmë që lirinë dhe demokracinë t'i kuptojmë njësoj si në vitin 1910 dhe politikën e bëjmë ende si në vitin 1990. Edhe kur provojmë të ikim nga gjendja ku jemi, shpesh sillemi me të njëjtën mendësi, me të njëjtën qasje që na ka sjell deri këtu ku jemi. Por ndryshimi kërkon mendësi të re, kërkon shpjegime të reja, kërkon ide të reja. Më ka mbetur në mendje një ngjarje nga viti 1991. Ecja një ditë me një mikun tim të huaj rrugëve të Tiranës dhe i flisja me siguri dhe energji se sa shpejt do ndryshonte Shqipëria, sepse ne ishim një vend pa probleme etnike sociale, sepse kishim një popullsi të re, të etur për punë, një pozicion gjeografike fantastike dhe një pasuri të pafundme natyrore. E kështu duke ecur arritëm në një kryqëzim dhe u ndalëm para semaforit të kuq. Por ishim të vetmit që u ndalëm. Kalimtarët e tjerë u turrën përtej në krahun tjetër. Atë çast, miku im më kapi nga dora për të më ndërprerë dhe më tha: "Neritan, harroi pasurinë e vendit, harroi gjeografinë. Shqipëria do të ndryshojë vetëm kur njerëzit të ndalojnë para semaforit të kuq." Atëherë këto fjalë mu duken qesharake. Por kanë kaluar 30 vjet dhe ne ende nuk ndalojmë para semaforit të kuq. Ndërkohë, pasuritë natyrore i kemi shkatëruar. Një vend mund të ndërtojë rrugë e semafor në pak vite, por duhet ndryshime epokale në mendësi dhe në kulturë që njerëzit të mësohen të ndalojnë para semaforit të kuq. Ky ndryshim fillon me informimin, me të kuptuarit, sepse nuk mund të ketë demokraci, nuk mund të ketë liri pa njerëz të informuar. Ne shqiptarët mund të kemi vërtet një ardhmë të ndritur këtu në vendin tonë. Por për këtë duhet të zgjedhim rrugën e duhur dhe të gjejmë kurajën për të ecur në këtë rrugë. Me këtë emision ne duam të ndihmojmë sado pak për këtë qëllim. Do përpiqemi të shpjegojmë për të ditur, të shpjegojmë për të kuptuar, thjesht dhe me pak fjalë. Së shpejti, pritet që shumica socialiste të ndryshojë në mënyrë të njëanshme modelin e koalicioneve zgjedhore. Edhe ky ndryshim i rëndësishëm i sistemit ton politik po bëhet pa analizë, pa debat publik, pa transparencë. Prandaj, ne do të shpjegojmë sot me pak fjalë çfarë pritet të ndryshojë dhe pasojat që do sjellë ky ndryshim. Shohim së pari se si është sot modeli i koalicioneve zgjedhore. Partitë që marrin pjesë në zgjedhje kanë të drejtë të bëjnë lirisht koalicione zgjedhore mes tyre pa asnjë lloj kufizimi. Mjafton që ato të njoftojnë me një letër KQZ-n dhe koalicioni quhet automatikisht i formuar. Por pavarësisht se bëhen pjesë e një koalicioni, partitë garojnë njësoj sikur të mos ishin fare në koalicion. Ato garojnë prapë kundër njëra tjetrës, garojnë secila me një listë të veçantë kandidatësh dhe në flet votim zgjidhen vetëm partitë, jo koalicionet. Kemi të bëjmë pra me një koalicion vetëm në emër, pa asnjë detyrim në praktikë. Shumica në pushtet ka vendosur ta ndryshojë këtë model të koalicionit me lista të veçanta për ta zvendësuar me modelin e koalicionit me listë të përbashkët. Në këtë model të ri, partitë në koalicion duhet që të plotësojnë dy kushte. 1. Të garojnë me një listë të përbashkët kandidatësh dhe 2. Të regjistrohen si një subjekt i vetëm zgjedhor. Pra në këtë rast, flet votimi do të votohet vetëm koalicioni
dhe jo partitë e koalicionit veç e veç, siç votoheshin deri më sot. Thelbi i ndryshimit të këtyre dy modeleve, me pak fjalë është, koalicionet e tanishme nuk i nënshtroheshin votës direkte të qytetarëve, ato që janë propozuar do t'i nënshtrohen votës së qytetarëve. Për këtë arsye, modeli i koalicioneve me listë të përbashkët mund të konsiderohet si përmirësim nga modeli i tanishëm. Në fakt, koalicionet e tanishme e deformojnë vullnetin e zgjedhjeve, si në përcaktimin e fituesit të zgjedhjeve, ashtu edhe në përbërjen e qeverisë. Le të marrim një shembull ilustrues për të treguar se si ndodh ky deformim në praktikë. Le të supozojmë se në zgjedhje marrin pjesë 4 parti, partia A, B, C dhe D, të cilat kanë arritur këtë rezultat zgjedhor. Është e qartë se këto zgjedhje i ka fituar partia A, e cila ka marrë besimin e pothuajse gjysmës së votuesve. Kryetari i partisë A emërohet kryeministër dhe ngarkohet me detyrën e bërjes së qeverisë së re. Po çfarë do ndodhte sikur disa nga partitë në këtë garë të vendosin të bënë një koalicion të përbashkët? Le të supozojmë se partia B, C dhe D bëhen bashkë për të formuar një koalicion. Nuk ndryshon absolutisht asnjë gjë në mënyrën se si bëhet gara elektorale, nuk ndryshon asgjë as në mënyrën se si votojnë zgjedhësit. Por ndryshon një gjë shumë e madhe, ndryshon mënyra se si caktohet në këtë rast fituesi i zgjedhjeve. Në rastin e koalicioneve, për të llogaritur fituesin e zgjedhjeve, partitë e anëtare të një koalicioni i grumbullojnë votat bashkë. Prandaj, në këtë rast fitues nuk është më partia A, por është koalicioni B, C dhe D, i cili ka marrë 51%. Por rjedhoi kryetari i partisë B, që është partia më e madhe e koalicionit, emërohet kryeministër dhe ngarkohet në detyrën e formimit të qeverisë së re. Shikoni se si sistemi koalicioneve ka deformuar vullnetin popullor. Në këto zgjedhje është votuar për partitë. Vullneti i popullit ka qenë absolutisht i qartë. Partia A duhet të qeverisë vendin pasi ka mbështetjen e gjysmës së zgjedhësve. Çfarë ka bërë sistemi koalicioneve? E ka deformuar këtë vullnet duke dhënë të drejtën të bëjë qeverinë partisë B, edhe pse ajo ka marrë vetëm gjysmën e votave që ka marrë partia A. Është pikërisht ky deformim që sjell sistemi koalicioneve ajo që Edi Rama përpiqet të shmangë. Aktualisht, Partia Socialiste gjendet përballë një koalicioni të madh opozitar, i cili mendohet se në zgjedhjet e ardhshme do të ketë më shumë vota se sa Partia Socialiste. Për këtë arsye, Edi Rama po përpiqet të ndryshojë sistemin për të shmangur humbjen. Bëhet fjalë që po ndryshon sistemin të cilin e krijoi vetë në vitin 2008. Në vitin 2008, Edi Rama zgjodhi modelin e koalicioneve zgjedhore që kemi sot, kur në marrëveshje me Sali Berishën, ndryshuan sistemin elektoral nga majoritar në proporcional. Është një ofertë për ta ngritur Komisionin Parlamentar dhe fillojmë paralelisht punën për reformën zgjedhore. Rama mendoi se me këtë sistem, Partia Socialiste, që historikisht ka marrë më shumë vota në total në zgjedhje krahasuar me kundërshtarët e saj politik, do arrinte të fitonte zgjedhjet e vitit 2009. Por formula e re koalicioneve i lejonte partive të garonin në zgjedhje me lista dhe programe të veçanta. Kryeministri Berisha e kuptoi rëndësinë e koalicioneve. Ai krijoi një tren elektoral me 15 parti të tjera në koalicion, kurse Rama arriti të tërhiqte vetëm 4 parti. Mbi të gjitha, Lëvizja Socialiste për Integrim garoi në një koalicion më vete me 5 parti të tjera, duke e përçarë sërisht votën e majtë. Në 2009-ën Partia Socialiste nuk e mori pushtetin, por Rama e korrigjoi gabimin e bërë në zgjedhjet e 2013-s. Edhe pse LSI kishte qeverisur për 4 vitet e fundit me PD-n, edhe pse Ilir Metën e kishte shpallur Hajdut dhe Armik Populli pas ngjarjeve të 21 janarit, ai bëri koalicion elektoral me LSI-n dhe 36 parti të tjera dhe fitoi zgjedhjet. Atë vit, Partia Demokratike mundi të tërhiqte në koalicion 24 parti. Pasi qeverisi me LSI-n për 4 vjet, në maj të 2017-s, Edi Rama bëri një marrëveshje me Lulzim Bashën për të ndaluar fare koalicionet zgjedhore, duke shkelur kështu ligjin. Kemi një marrëveshje. Rama fitoi 74 deputet. Kjo ishte hera e parë që nga viti 1997, që një parti politike fitoi e vetme shumicën e deputetëve në kuvend. Shqipëria ka folur troç. Por mbajtja e tepsisë të gjithën për vete solli një zhvillim të rëndësishëm. Lëvizja Socialiste për Integrim ju kthye koalicionit me Partinë Demokratike, duke krijuar një bashkim të madh opozitar me partitë të tjera kundër PS-s.
Tani që zgjedhjet janë afër, kryeministri Rama ka vendosur të luajë sërish me sistemin zgjedhor për të mbajtur pushtetin, duke ia vështirësuar opozitës konkurimin në një koalicion të vetëm zgjedhor. Përveç ndikimit në përcaktimin e fituesit të zgjedhjeve, modeli i tanishëm i koalicioneve ndikon edhe sistemin partiak dhe sjelljen e partive në zgjedhje. Modeli favorizon partitë që garojnë me koalicione dhe ndëshkon ato që garojnë më vete. Përse ndodh kjo? Për të marrë një deputet në sistemin e tanishëm është e nevojshme që partitë të marrin një numër të caktuar votash. Partitë në koalicione kanë favorin se mund të bashkojnë tepricat e votave me njëra tjetrën për të plotësuar votat që duhet për të marrë një deputet. Le të supozojmë se për një deputet duhen të merren 105 vota. Le të supozojmë se në zgjedhje garojnë 4 parti, të cilat kanë arritur këto rezultate. Partia A, e cila garon më vete, ka marrë 100 vota, ndërsa partitë B dhe C dhe D, të cilat garojnë në koalicion, kanë marrë respektivisht 50, 40 dhe 15 vota. Është e qartë se asnjë nga partitë nuk i plotëson votat për të marrë një deputet. Partisa i mungojnë 5 vota, ndërsa partive të tjera i mungojnë më shumë vota. Por partitë e koalicionit kanë një avantazh. Ato mundet t'i bashkojnë tepricat, në këtë rast të gjitha votat e tyre, për të plotësuar numrin 105, që është numri për të marrë një deputet, dhe këto parti si koalicion e marrin një deputet. Deputeti i shkon partisë B, e cila është partia më e madhe e këtij koalicioni. Shikoni çfarë ndodhi. Partia A ka marrë 2% e votave të B-s, por nuk merr asnjë deputet. Deputetin e merr B-ja, vetëm sepse është pjesë e një koalicioni. Një situatë e tillë ka ndodhur në Shqipëri në zgjedhjet e vitit 2013. Partia Fryma e Re Demokratike u krijua në vitin 2012, nga asë kohë presidenti Bamir Topi dhe mbështetës të ti. Fillimisht në krye të partisë ishte Gazimend Doketa, në atë kohë deputeti Partisë Demokratike, i cili u zëvendësua nga Bamir Topi me njëherë pas mbarimit të mandatit presidencial të këtij të fundit. Në zgjedhjet e vitit 2013, të zhvilluara vetëm një vit pas krijimit të partisë, FRD garoi më vete jashtë çdo koalicioni zgjedhor. Pavarësisht se kjo parti mori në zgjedhje rreth 30.000 vota, ajo nuk arriti të merrte asnjë deputet. Në të njëjtat zgjedhje, Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut mori rreth 15.000 vota, thuajse dy herë më pak se FRD, dhe gjithsesi mori një deputet. Kjo vetëm sepse ishte pjesë e koalicionit zgjedhor me Partinë Socialiste. Po në të njëjtin vit, në 2013-ën, Partia Kristian Demokrate, pjesë e koalicionit të majtë, mori një deputet me vetëm 7.900 vota. Kjo tregon deformimin që ky modeli koalicioneve bashkë me tiparin rajonal të sistemit tonë zgjedhor i bën vullnetit të popullit. Duke qenë se garimi më vete krijon disavantazhe, partitë më të vogla kanë interes të bëhen pjesë e koalicionit me PS-n ose me PD-n. Nga ana tjetër, dy partitë kryesore, PS-ja dhe PD-ja, kanë interes të krijojnë koalicione sa më të mëdha për të fituar garën për pushtet mes njëra tjetrës. Prandaj, si partitë e mëdha, ashtu dhe partitë e vogla kanë prioritet zgjedhor krijimin e aleancave taktike, pra të koalicioneve zgjedhore, dhe jo ofrimin e ideve apo alternativave të reja qeverisë. Si pasojë në Shqipëri, sundon kameleonizmi politik. Partit janë kthyer në Parti Kameleon, që shkojnë herë majtas, e herë djathas, herë në koalicion me PS-n, e herë në koalicion me PD-n, sipas interesit të tyre të çastit. Opozita e Bashkuar e drejtuar nga Partia Demokratike ka në përbërje Lëvizjen Socialiste për Integrim, Partinë Agrare Ambientaliste, Lëvizjen për Zhvillim Kombëtar, Partinë Republikane, Partinë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut dhe Partin për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Nga këto, tre janë të djathta, dy janë të majta, njëra është pro çështjes çame dhe tjetra pro çështjes greke. Çfarë i bashkon? Dëshira për pushtet. Opozita e sotme përbohet nga partime ideologji të ndryshme që bien ndesh me njëra tjetrën. 5 nga 7 partitë e opozitës së bashkuar kanë qenë pak vite më parë në koalicion edhe me Partinë Socialiste. Në 2015-ën, Vangel Dule dhe dërheqen nga posti i kryetarit të kuvendit, vetëm sepse zëvendës kryetar u zgjodh Shpëtimi Drizi. 3 vjet më vonë, të dy bashkë kërkojnë të garojnë në të njëjtin koalicion me Partinë Demokratike. Kjo formë koalicionesh i lejon partitë ta përdorin atë si makinacion taktik për të ardhur në pushtet. Për të hedhur pak dritë mbi arsyet dhe rrethanat se si u përzgjodh ky sistem elektoral, kam kënaqësinë që të flas
sot me profesor doktor Kasrot Islamin, i cili ka qenë antar i Komisionit Zgjedhor në vitin 2008 dhe një nga autorët kryesor të përmbajtjes teknike të sistemit zgjedhor që kemi sot. Profesor, mirëmbrëma dhe faleminderit që keni ardhur. Pyetja e parë është direkte. Pse nga gjithë sistemet zgjedhore që ishin në dispozicion u zgjodh pikërisht ky sistem, i cili duket disi ndërlikuar në zbatimin e tij në praktik? Fillimisht më duhet të shpjegoj për publikun mekanizmin që është marrë 25 vjet dhe që duhet të merre edhe këtë radhë, por nuk është marrë, lidhur me ndryshimet që mund t'i bëjë një sistemi zgjedhor. Mekanizmi është një komisioni reformës zgjedhore, i cili duhet jetë nga përmbajtja gjithë përfshirës dhe nga bendimarrja me konsensus. Në qoftë se kjo nuk realizohet, dhe kjo gjithmonë është realizuar deri në 2018-ën, është e pamundur që të gjitha ato kërkesa që kanë qytetarët, ose ajo teknologji, ose metodikë që duhet zgjedhur, është e pamundur të jetë e suksesshme. Pra kjo garanton legitimitetin e procesit. Pra, fundit, domethënë të gjithë forcat politike që do jenë, është shumë pak e mundur që ato të bien dakord të bëjnë një gjë të keqe. Cilat ishin interesat tani, para, në 2008-ën? 2008-ën, e para u bën një analizë dhe u arrit në konkluzionin, a mund ta korrigjojmë këtë sistem apo duhet bëjmë një sistem të ri? U arrit në konkluzionin mbasi shëftuar dhe OSB Odiri dhe Këshilli i Evropës, që është e pamundur që ky sistem të rregullohet, atëherë do lindim një sistem. Tre ishin problemet. Sistemi filloi të humbte legitimitetin për shkak të dushkut. Pa. Dushku lidhe me votën taktike. Çdo votues kishte dy vota, një për parti, një për kështu me radhë. Domethënë, e para ishte kjo, e dyta ishte kjo e partive të vogla, dhe e treta ishte disproporcional me pushtetin e tyre. Po, dhe e treta kishte filluar të lindej një fenomen i ri që tani është bërë nëpër masa pothuajse totale, kandidimi i personave jashtë politikës me profil apolitik. Nuk po i ve emrin, siç thotë sot oligark me rekorde kriminale kështu me tjerë, me lek shumë, të cilat nuk e përdorin më partinë, por përdorin mekanizmin e tyre privat. Në të dy rastet ishte kjo dilemë, do i lejojmë njerëzit që të vinë kandidati apolitik nëpërmjet majoritarit, se kryesisht vjen nëpër majoritarit, apo do shkojmë te ky sistem që erdhi, që ishte proporcional, por që këta u futën në një rrugë tjetër nëpërmjet kryetarit. Ne mendonim që ky varianti i dytë nëpërmjet kryetarit, duke qenë se do ishin 3, 4, 5 kryetarë, domethënë që do ishin nën presionin e publikut dhe të partnerëve ndërkombëtar, do kishin më të vështirë se sa ti të përballesh se i binte, ose ti do përballesh dhe do i bëje presion 3 kryetarëve ose 5 kryetarëve, ose ti do përballesh me një me pak fjalë për ta përmbledhur. Kur sistemi i mëparshëm, oligarkët dhe të fortët hynin vetë në majoritar, se kandidonin, kurse tani kjo gjë mundua të korrigjoj, por tani janë kryetarët e partive që bëjnë aleancë me krimin dhe me oligarkët. Do të thonë, nuk janë gjithë kryetarët e partive, është vetëm njëri me fjalë që ka bërë këtë në mënyrë, domethënë, pothuajse integrale dhe që e ka prishur këtë rregull loje, sepse nuk ka asnjë sistem në botë që ti shmangesh një të keqe nëse do ta bësh këtë të keqe. Çdo gjë, edhe ky mekanizëm u bë duke ditur që është, si thua, ke dy alternativa, ose do i lesh në majoritar këta të vazhdojnë të shtrihen, ose do bësh proporcional, këta do shkojnë te kryetari. Kush është më keq? Edhe mendonim që më keq është kjo e para. Po, përkundrazi ky u thellua, por nuk është thelluar në ekstrem, se po të ishte ai tjetri do shkonte në ekstrem. Çdo më thon nuk është në ekstrem. Pra, në këtë sistem çfarë ndodh? Kryetari i partisë që ka futur disa oligark ose disa të fortë, ka futur rreth 20-30%. Sepse këto i duan vetëm për të bërë diferencën e rezultatit. Kurse pjesën tjetër i ka kukulla, domethënë, ka shkuar në një fenomen tjetër, që ai me ju keni fjalën këtu për Partinë Socialiste, për Partinë Socialiste, sepse Rama, tani të themi të vërtetën, unë nuk doja ta bëja politike këtë diskutim me ju, me që është diskutim më tepër profesional. Por ky është një problem që ja vlen ta diskutojmë. Rama është i pari dhe i vetmi që e ka shtrir këtë fenomen në ekstrem. E para në ekstrem duke futur njerëzit nga oligarkia, duke futur njerëzit me rekorde të tmerrshme kriminale, duke futur në zonat kryesisht veriore bastion të Partisë Demokratike, me idenë që unë në zonat ku jam i fort do fus kukulla, sepse atje nuk kam nevojë për të tjera, siç është jugu e kështu me radhë ku Partia Socialiste, në zonat ku unë kam të vështirë, do t'i fus të tillë, madje do t'i marr të fort që kanë qenë me si thosh përkatësi të partisë kundërshtare, sepse kam më kollaj që ata domodin të luftojnë me të vetët. Kështu që domthonë praktikisht ne kemi arritë në një fazë që ky sistem i ka futur në lojë, në vend se të futeshin nga dera, janë futur nga dritarja, dhe e dyta ky sistem ka garantuar edhe disa kukulla ose njerëz me profile që e kanë bërë parlamentin qesharak. Të kthehemi pak në 2008-ën. Atëherë ishin këto probleme. Cilat ishin saktësisht interesi i Berishës si kryeministër dhe i Ramës si kryetari opozitës, sepse
Atëherë pati një dakordsi për sistemin. Juve e bët këtë gjë duke i dhënë pushtet shumë të madh kryetarëve të partisë. Juve, komisioni zgjedhor. Jo, komisioni jo, edhe një herë tjetër. Ke parasysh, komisioni zgjedhor funksionon me gjithëpërfshirje dhe konsensus. Gjithëpërfshirje dhe konsensus e garantojnë partitë dhe komisioni teknik i thon ata që domun detyra jonë është shikoni këtë, e pam këtë, e pam okay. Nga. Pra ju bët çfarë vullneti i udhën kryetarët e partive, Berisha vullneti, dhe Rama. Vullnetin e ndërtojnë partitë, jo Rama. Rama në krye. Pyetja ime është kjo. Juve krijuat një sistem si komision zgjedhor dhe u miratua i cili jepte pushtet të madh kryetarëve të partive. Problemi është që pse nuk parashikuat juve që sa më shumë pushtet japësh dikujt, aq më shumë gjasa ka që këta do korruptohen dhe do kriminalizohen. Pra në një farë mënyre, vetë në koncept sistemi juaj duke dhënë pushtet të madh Berishës dhe Ramës apo sot Ramës dhe Bashës apo kryemadhit, duke dhënë këto pushtet të madh ju keni dhënë atyre mundësive të korruptohen. Është më kollaj të blesh një kryetar partie, kushdo qoftë, sesa të blesh 100 deputet. Dhe kjo është një nga kontradiktat që kemi sot neve. Po ke parasysh, forcia e kryetarëve të partisë është invariante ndaj sistemit elektoral. Çfarë do të thonë? Do me thënë që kryetarët e partisë në Shqipëri ka pasur sistem majoritar në 91-in. Ka pasur sistem proporcional të personal, majoritar të personalizuar si Gjermania në 92-in. Ka pasur mixt paralel në 96-97-ën. Ka pasur 2001-2005 sistem majoritar të korrigjuar dhe ka këtë tjetërin. Pra në të gjitha rastet kryetari ka qenë i fortë. Për shumë, aktualisht ka sistem majoritar. Ka qenë pas sot është shumë i fortë. Dje ti mundesh ta sfidoje kryetarin duke kandiduar si pavarur në zonë majoritare. Po, sot kryetarët e partisë janë absolutisht të gjithëpërfshirshëm në partinë e tyre. Dhe ky sistem do të çojë në korrupsion dhe kriminalizim. Pra, domethënë problemi që evidon dhe unë që unë mendoj që është i drejtë është që partitë nuk kanë demokraci të brendshme dhe kryetarët janë shumë të fortë. Pra ky është problemi. Po ky nuk zgjidhet as me sistem majoritar. Për shembull, në zgjedhjet lokale në Kavaj, për shembull, janë majoritar. Pra është kokë më kokë, janë tre kandidatë. Dhe shkoi ambasadori Lu dhe i tha Ramës mos e vër Elvis Roshin. Dhe e vuri dhe fitoi. Pra, fitoi me majoritar, pra majoritari nuk ta zgjidhte këtë problem. Këtë hall, këtë merak që keti që është kryetari i fortë apo jo, sepse nuk doli asnjë brenda PS-s që të dilte dhe ta sfidonte atë dhe të merrte pak vota që të humbte Elvis Roshi dhe të fitonte kandidati tjetër. Pra, majoritari nuk ta zgjidhka. Dhe u mendua që proporcionali do ta zbuste këtë gjë. Nuk e zbuti këtë gjë, për arsye sepse kryetari i partisë vazhdoi të jetë i fortë në parti. Pra, unë mendoj që e vetmja rrugë për të shmangur të gjithë këtë diskutim që bëjmë ne, jo liste hapur, jo kjo, jo kjo, është reformimi i partive. Pra, kthimi i partive në parti demokratike, sepse kryetarët, si, në mënyrë Rama, si, ka... Si reformohet partitë? Ja, mund të ketë mekanizmat të cilët mund të jenë dhe ekstra pak të ndryshme nga të vendeve tjera, sepse çfarë kanë mësuar këta? Kanë mësuar kryetari i partisë, thotë, duhet ka parti, një parti politike të madhe, të fitoj zgjedhjet, duke kap partinë politike, kap grupin parlamentar me autoritetin që kam, mbasi kap grupin parlamentar, kap parlamentin, pastaj kap gjithë institucionet dhe praktikisht bëhet i gjithë i gjithë fushë. Siç jemi ashtu, siç jemi në kushtet aktuale. Pra, atëherë çfarë bëhet? Një variant mund të ishte që kryetari i partisë, siç bëhet në Amerikë për presidentin, jo më shumë se 2 mandate, edhe sikur të jetë më i suksesshëm, por sikur të fitoj 2 zgjedhje rresht. E dyta, e ka Zvicra, deputetët me mandatet kufizuara. Pra, një deputet nuk lejohet më shumë se 3 mandate. Edhe sikur të jetë më asi asave, duhet të rri. Bile, a ka mundësi që deputetëve t'i krijohet ideja që është më mirë të mos jenë deputet sesa të jenë deputet? Tjetra, për shumë, transparenca e veprimeve të partisë. Çfarë do thotë? Që kandidatët do bëhen me primary, me një me garën e brendshme, që kandidatët brendshme dhe do shpallen dhe do shpallen 6 muaj para. Pra ti nuk mund të lesh minutën në fundit siç bën tani. Pra ka mekanizma, të cilat ndoshta mund të jenë extravagante, pra mund të jenë do thonë që si ka si vënde, që është kjo gjë, prekën këto e këto, por në një vënd që ke shkuar në këte ekstrem, ku Shqipëria qarë ekstremi ka, është i vetmi vënd në Parlamentin Europian, që është, quhet parlamenti kriminalizuar, duhet bëjt dekriminalizimi, nuk i ka ndodhur asnjë vendi tjetër. Atëherë kjo duhet bërë me ligj dekriminalizimi, por nuk mundet që një parti autoritare të bëjë demokraci kur vjen në pushtet. Kështu që po me liderët, me udhëheqësit aktual, keni ndarë këto mendime për si duhet ndryshojnë partitë politike dhe politika? I kam shkruar të gjitha këto gjëra, po të lexohen shkrimet e mia. Por vetë jeni të rrequr krejtësisht nga jeta aktive politike. Po, jam të rrequr sepse me thënë të vërtetën në mandatin, jo në këtë mandat 2017, po 2013-2017 flisja një herë në 6 muaj sepse fjala në parlament nuk kishte më vlerë. I kam thënë një gjë që kam mësuar se kur u bë ky sistemi elektoral shkova në Spanjë për të mësuar sepse sistemi joni i afrohet sistemit spanjoll. Nuk është totalisht spanjolli, po ka ndryshime. Dhe takuam babain e kushtetutës të sistemit spanjoll. Ishte një burr shumë i mençur. Dhe ai më tha,
E po e pyesim ne, si është kjo, tha, mos më pyesni për detaje, tha, mos më pyesni për se çfarë duhet bërë me sistemin. Keni parasysh një gjë, kur bëni një ligj, ligji duhet bërë që të mbrojë më të dobtin, jo të japi të drejtë më të fortit. Kjo përvojë që keni juve. Edhe e kam shkruar edhe këtë, kam shkruar dia, është një përvojë që kudo në botë versohet, zakonisht udhëheqësit kanë nevojë për këshilla nga njerëzit me përvojë. Ju në jetën tuaj keni pasur kontakte me Ramën, me Berishën, me Bashën, a nuk do ishte më mirë që këtë përvojë ta ndani me ta direkt më tepër sesa një rol të tërhequr? E kam ndarë në mënyrë ndoshta jo kaq sa po e them tani me fjalë, po e kam ndarë, e kam thënë domun gjithmonë këto gjëra. Dhe si është reagimi tyre? Por unë shikoj që shikoj në një shpresë që mund të ndryshojë diçka. Unë shikoj që leadershipi shqiptar, unë kam përdorur një shprehje që e kam dëgjuar nga një lider i madh shqiptar i Maqedonisë, që amniston vetveten. Pra çdo njeri ndjek rrugën e suksesit vet. Pra lider shqiptar mendojnë që janë suksesshëm duke luftuar profesorët. Liderët shqiptarë mendojnë se janë suksesshëm duke ftuar njerëzit me lek ose kriminalet. Liderët shqiptarë mendojnë se janë të fortë duke mos respektuar demokracinë e brendshme. Dhe çfarëdo lloj këshilli që ti thuash ti, që nuk është në këtë linjë, ata kanë mësuar sjelljen perëndimore. Sjellja perëndimore është kjo që ti më thuaj mua një gjë të keqe dhe unë them po më ke shumë të drejtë, por nuk bëj asgjë nga këto. Falenderoj jashtëmase. Faleminderit. Faleminderit profesor që ishit me mua sot. Faleminderit edhe për informacionin që dhatë mbi rrethanat se si u vendos sistemi zgjedhor i vitit 2008. Ky sistem pritet që të ndryshohet në ditët e ardhshme në mënyrë të njëanshme nga shumica socialiste. Sistemi zgjedhor i miratuar në vitin 2008 pritet që ndryshohet në ditët e ardhshme. Sistemi i ri i propozuar me një listë të përbashkët korrigjon dy probleme kryesore të sistemit të tanishëm. 1. Duke votuar direkt për koalicionet, shmanget deformimi i tanishëm i vullnetit popullor në përcaktimin e fituesit të zgjedhjeve. 2. Nga ana tjetër, duke qenë se partitë brenda koalicioneve nuk do të shkëmbejnë dot më vota me njëra tjetrën, ato nuk do të kenë më avantazhe ndaj partive që garojnë jashtë koalicioneve. Në një farë mënyre, sistemi i propozuar do t'i barazojë rregullat për të gjitha partitë që marrin pjesë në zgjedhje. Në fakt, problemi me ndryshimin e modelit koalicioneve nuk ka të bëjë me përmbajtjen e tij, por me mënyrën se si ky ndryshim po bëhet. Edi Rama po shfrytëzon hapësirën që vetë opozita i la kur braktisi kuvendin për të ndryshuar në mënyrë arbitrare sistemin zgjedhor në favor të tij. Ndryshimi i rregullave pak muaj para zgjedhjeve është goditje ndaj opozitës. Futja në garë me një koalicion të vetëm ka qenë strategjia kryesore e opozitës për më shumë se 3 vjet. Tani me ndryshimin e formulës, kjo gjë duket thuajse e pamundur. Dhe me gjasa, partitë e opozitës do të ndahen në dy ose më shumë koalicione zgjedhore. Ajo që na mbetet në zgjedhjeve është të shpresojmë që ky sistem i ri, i cili të paktën në letër duket më përfaqësues dhe më i drejtë, nuk do të abuzohet në zgjedhjet e ardhshme. Faleminderit që ishit me mua në këtë emision të parë. Ne do të shikohemi sërish nesër mbrëmje për të folur me pak fjalë për listat e hapura. Për sot, natën e mirë dhe mbarësi.